Përshëndetje dashur miq të Jo Vetëm Mod. Ja ku takohemi sërish në këtë ditë të shtunë së bashku. Jemi zhvendosur në qytetin e Beogradit, sepse prej 10 ditësh tashmë zhvillohet një prej panajireve më me traditë, Moto Fashion. Dhe në këtë panajir do të paraqiten modelet më të reja të Mercedes-Benz, të cilat janë të magjishme. Ne do i ndjekim secilën prej tyre nga afër, por nuk do kemi vetëm kaq në Jo Vetëm Mod. Ndiqeni. Nuk mendoj që të rish në një vend pune është varianti më i mirë. Unë kam qenë, si thua, guida e parë në Tiranë. Ajo është Mercedes, ideja pas të cilit është të sjell makinat më pranë grave. Sistemet sot janë tilla që makina dhe po duash nuk e akcidenton dot. Grupin e punës se ngren edhe e bën, po është gjitha tek buxheti. Do harrosh çdo punë tjetër, gjithçka, do jesh 24 orë për këtë gjë. Vetëm të flim pak gjumë. Unë personalisht kam fjetur dhe këtu dhe atje dhe atje dhe atje. Më pëlqeu që seriali nuk mbetet thjesht tek komedia romantike. Nuk ka lidhje me personazhet e tjera. Le të themi që Ernesti është versioni mashkullor i Irisit. Për diçka që e do dhe vlen për ty gjehet koha. Edhe këtë film, megjithëse është humor, dhe duhet ta realizojnë. Ishte e vështirë sepse unë nuk e dija shqipen më parë. Ka sa dush puthje për gjithë. Dhe do të fillojmë me një special vërtet të bukur. Do të kemi dy personazhe në këtë specialet parë të Jo Vetëm Mod. Ata së fundi janë vlerësuar nga kryetari i Bashkisë Erlion Veliaj me titullin Simboli i qytetit. Njëri prej tyre është Walter Gjoni, regjisor dhe aktor në filmat shqiptar, por gjithashtu vitet e fundit prej shumë kohësh tashmë pjesë e Bashkisë së Tiranës së stafit në shumë role drejtuese. Njëkohësisht, personazhi i dytë i cili është vlerësuar me Simboli i qytetit është një arkitekt, urbanist i cili ka punuar për shumë vite në Bashkinë e Tiranës. 40 vjet nuk janë pak me një institucion. Pra nuk po flasim për një biznes privat, po flasim pikërisht për Bashkinë e Tiranës. Gjesh Vasili, përveç arkitekturës dhe sigurisht studios private që ka me familjarët e tij, ka kontribuar mjaftueshëm në Bashkinë e Tiranës. Shumë sekrete do të zbulojnë nga kjo special, sepse për shembull, si ka mundësi që për 40 vjet ka arritur të jetë pjesë e këtij institucioni. Të zbulojmë së bashku tani. Nga 5 planet e vetme urbanistike në historinë e Tiranës, ai ka qenë pjesë e projektimit të 4 prej tyre. Urbanist prej 40 vitesh në Bashkinë e Kryeqytetit, në shkurt, Gjergj Papavasili u vlerësua me titullin Simboli i Tiranës në shenjë mirënjohje nga kryebashkiaku Erlion Veliaj. Punoi si mëje gjatë i institucionit, nisi punë në vitin 1980, atëherë kur bashkia ende njihej si komiteti ekzekutiv. Që prej këtij viti, Bashkia e Tiranës është drejtuar nga 11 kryebashkiak, por Gjergj Papavasili ka qenë për herë aty në zyrën e urbanistikës dhe sot në Jo Vetëm Mod na rrëfen gjithë prapaskenat e shndërrimit të kryeqytetit në Tiranën ku jeton sot. Ke qenë fare i ri kur niste punë në bashki. Si i kujton? Kur vajt atje, ditën e parë, hyra në një zyrë, më pëlqeu se pash aty disa arkitekte dhe arkitekt, relativisht ata ishin të rinj, por më dukën shumë të vjetër. Një arkitekt aty më i vjetër kishte rreth 5 vjet punë. Si ka mundësia, mund rri unë në këtë vend pune kaq vjet, kur shoh tani pas Kaq shumë vjet. 39 vjetësh. Çfarë më mban mend në ditët e para të punës? Në atë periudhë që fillova unë punë, nuk kishte qyteti i Tiranës një plan rregullues. Planet rregulluese janë plane urbanistike që përcaktojnë zhvillimin urban të qytetit. Ato hartohen një herë në 20 vjet. Plani i parë rregullues i Tiranës kur ka qenë? Plani i parë rregullues i Tiranës, ai ka qenë i mirëfillt, i plot, i gjithanshëm dhe me një vizion shumë të qartë për zhvillimin e qytetit, ka qenë i vitit 1940. Hartuar nga studio italiane. Edhe për shkak të ndryshimeve politike që ndodhen, nuk u mor shumë për bazë, megjithëse plani italian i 40-s kishte goxha koncepte të drejta, kishte një sistem rrugor shumë të qartë. Dhe çfarë ndodhi pas 40 vjetësh? Filloi të konceptohej diçka e re? Mua më ftuan të merrja pjesë në grupin e punës së hartimit të një plani të ri. Plani i ri hartohej nga Instituti i Projektimeve Urbanistike dhe Arkitektonike. Unë isha me i riu. Grupi i punës punoi rreth 5 vjet dhe plani i ri u miratua në 90. Pra, mbas 50 vjetësh. Ai ishte një plan i bërë në bazën e kritereve të centralizuara, të zhvillimit të ekonomisë,
dhe të pronës shtetërore mbi tokën. Njëkohësisht nuk parashikonte gjithë këtë zhvillim të transportit, institucionet shtetërore shteti u gjendin pa përgatitur, si në të gjitha fushat dhe veçanërisht për planifikimin. Filluan të ndërtoheshin ndërtimet pa leje, më caktuan të merresha me gjithë ndryshimet dhe ja marrë gjatë gjithë sa periudhe me gjithë ndryshimet e planit. Iku dhe planin tjetër. Por do të shkonim sërish në një plan tjetër pas disa vitesh. 2008. 18 vjet prapë u hec me atë plan, u ribë plani në 2013 dhe më pas ai u ripa dhe u ribë me një koncept pak më ndryshe në 2017. Dhe sot në fuqi ky është 2017. Pra 5 plane urbanistike, ke qenë në 4 prej tyre. Si ka qenë për ty të qëndroje gjithmonë në krye të ekipit? Jam munduar të jem profesionist, të mos ndikohem nga faktorë tjerë, nga konjunktura, nga interesa. Ka qelluar fati tjetër. Ke ditur të thuash jo kryetarëve kjo gjëja nuk bëhet, edhe pse ata me ngulm kanë dashur ta bëjnë. Po, patjetër. Kam ndier këtë, jam krenar ta them, kam ndier gjithmonë respekt nga ata. Domethënë kur e thosha, më respektonin. I marrim se cilin prej tyre dhe flasim qoftë për karakteristikat edhe qoftë për atë çfarë ka bërë përshtypje gjatë marrëdhënies punës me ta. Ka qenë Salik Elmendi, që ishte bashkëpunues, dhe Brojkën, marrëdhënie shumë të mira. Çfarë ka pasur të veçantë? Ishte shumë i butë dhe kështu. Pastaj me Rama ishte kreativ dhe shumë kërkues. Më tregu pak telefonatën e parë të Ramës me ju. Mori telefon dhe ishte një numër që unë nuk e njihja. Dhe unë s'po e ngrija. Në momentin që ngrita, dëgjova një zë që më thotë: "Gjergj, hajde pak poshtë." I emocionuar se i thash Medita. Ulo ty tha, dhe dëgjoj këtu tha, lëre këto bitit. Filluam punë pastaj. Atë ka pëlqyer ngjyrose e Tiranës? Nuk e prisja më të drejtën. Isha mësuar me një situatë më të saktë, më të thjeshtë dhe më ngjyrshme. Në kohën e Ramës u hartua një plan. Një plani ishte për herë të parë që ftoheshin të punonin një studio e huaj. Kishin zgjeran. Pra ai ka qenë plani rregullues, tjetri pas viteve 90. Pas 90-s, po. Më pastaj erdhi Lulzim Basha dhe ai filloi me planin e ri. Plani u organizua me grup punë shqiptar dhe filloi me Lulem. Ai merrte pjesë në diskutime. Dhe më pas do të vinim në ditët e sotme Perion Veliaj. Marrëdhënia me të si ka qenë? E para që është dëgjues, të dëgjon. Është shumë kërkues, por nuk krijon ka një specifik që nuk krijon stres. Dhe do të vinë të vlerësimi i simbolit qytetit. E prisnit? E papritur dhe pastaj gradualisht dhe mbasi e mora tani filloi të çuditem gjithnjë me vetë atë si ka mundësi, si arrita vlerësimi i jashtëzakonshëm. Si ndodhi atë ditë? Nuk është se e kuptova mirë domethënë, pastaj fillova të dhe fillova të emocionohem. Ceremonia do bëhet në zyrën e kryetarit, do t'ju ftoj kryetari, do të ketë një ceremoni të vogël. Dhe nuk e prisje që të bëhej me kaq prezencë dhe të mblidhej gjithë Këshilli Bashkiak. Tirana ka ndryshuar shumë, janë ngritur shumë kulla, vazhdojnë ngrihen shumë kulla, por çfarë nuk do doje të ishte pjesë e Tiranës? Shumë gjëra na kanë ikur nga kontrolli. Ajo që është më e rënda është mbushja e sipërfaqeve, sidomos territore në periferi, me ndërtime pa leje. Për këtë më vjen shumë keq. Dhe e dyta ajo që më prek tani, prishja e shumë objekteve të vjetra. Domethënë fshirja në farmase e historisë së qytetit dhe identitetit. Për shembull ka qenë rruga e barikadave me godina të vogla. Ka qenë bulevardi, që sot quhet Zogu i Parë, me godina. Element tjetër për shembull që s'm ka pëlqyer është ndërtimi i atyre dy kullave në anë bulevardit. Kam qenë kundër atyre, por nuk është se më kanë dëgjuar. Kanë vendosur në mënyrë shumë artificiale sepse ai bulevardi i formuar që në atë kohë, i projektuar nga italianët dhe i formuar gjatë viteve, ishte një nga elementet më të bukur, jo vetëm të Tiranës, por gjithë Shqipërisë, por mbasi edhe në Ballkan. Që në planin rregullues të 90-s, qendra e Tiranës ka qenë përcaktuar që të ishte pedonale, pra mos kalonin makinat. Tirana ka dy akse kryesore. Aksin lindje perëndim nga Dajti nëpërmjet rrugës Hoxha Tasin dhe kalon në rrugën e Kavajës dhe rrugën e Durrësit, dhe aksi veri jug që është bulevardi, dhe ky studim parashikonte që këto të bëheshin me nënkalim dhe me parkim gjatë gjithë territorit të sheshit, me parkim nëntoksor. Do më pëlqente që këto dy nënkalimet të ishin realizuar. 40 vjet në një vend të vetëm, cila do të ishte këshilla jote për secilin të ri që aspiron të mbetet në një vend pune, pse jo? Nuk mendoj që të rish në një vend pune është varianti më i mirë. Por ajo që unë vlerësoj është për çdo gjë. Duhet të kesh pasion, e dyta duhet të kesh integritet, të jesh vetveti. Disa fotografi të shkëputura prej punës tënde,
Gjatë kohës me kryetarën të ndryshëm kemi këtu. Ka pasur shumë debate në këto mbledhje. Kjo foto këtu në krye është Ali Kelmendi, këtu jam unë, këtu janë pjesëtarë tjerë të KRT-s Tiranës. Po, vazhdonin debatet gjatë, kryesisht bëheshin masdite dhe vazhdonin deri në 11-12 natës. Kishte keq interpretime dhe interesa, kishim mundësira të kufizuara ekonomike, kështu që kishte shumë debate me kolektivin e sotëm, me kolektivin me cilin punojmë. Të gjithë të rinj, të gjithë të qeshur, shumë miqësor, jam bashkëpunues, përgjithsisht jam bashkëpunues. Tu jeni bashkëshortën? Një foto që më pëlqen shumë. Ju jeni njohur gjatë kohës që keni qenë student. Dhe që ditën e parë të konkursit, më bëri përshtypje kjo vajza. E kisha parë kështu si imazh nëpër bulevardin, sepse të dy jemi lindur e rritur në Tiranë. Në fillim vitit 3, pastaj u dashuruam edhe në fund vitit 3 u fejuam. U mbaruam shkollën, u martuam dhe lidhëm dhe dy fëmijë dhe dy u bën arkitekt. Megjithse lexojmë përgjithsisht sot në internet që thonë për një çift që shkojnë mirë mbase s'do ishte mirë të ishin në atë profesion. Unë më përqenjë jemi në titi profesion. Dhe më përqenjë që jemi moshatar, më përqenjë shumë. Gjitha modelet janë shumë mira. Mu më duket që modeli që keni ju është më i mirë. Duhet të martohen me dashuri, duhet janë shok klase dhe duhet të moshatar. Kjo është opinioni. Ky është një prej planeve të Tiranës, apo jo? I miratuar në kohën e Fatos Nanës. Janë bërë shumë studime për qendrën e Tiranës, ky është nga studimet edhe autor, kryesor isha unë, dhe ky u miratua më pastaj u ridiskutua në Këshillin e Rregullimit të Territorit të Shqipërisë. Në atë moment që u ridiskutua, kryeministri ishte Pandeli Majko. Këtë studim ne do ta shohim edhe në mënyrë më të plotë, më të gjithanshme, për shkak sepse kjo është qendra jo vetëm e Tiranës, por është qendra e kryeqytetit të Shqipërisë. Tirana nuk është vetëm e tiranëse, po është e gjithë shqiptarëve. Këtë duke patur parasysh që unë e dija që ishte Gjirokastrit, në këtë moment më kujtua diçka dhe thash, "Më fal, t'ju sqaroj diçka." Ky është një studim që megjithëse është i qendrës së Tiranës, nuk është se kam bërë vetëm tiranësit. Kam punuar me një staf shumë gjerë nga shumë qytete dhe autori kryesor që po ju flet tani është nga Gjirokastra. Ai ngeli kështu dhe filloi të qeshte ata, pse edhe këtu më doli Gjirokastri. Pra jo vetëm tiranësi, po edhe Gjirokastriti. Bashkia e Tiranës, fillestari politike filluar punë. Në fillim ka qenë në cilin pozicion këtu? Ka qenë në pjesën ballore. Po. Aty ku sot është ndërtuar muzeu kombëtar. Aty ka qenë kjo. Po. Deri në 80. Me një shesh ku qarkullonin makinat, ku hynin rrugët kryesore, siç ishte rruga e Durrësit, rruga e Kavajës dhe bulevardi. Pjesa ballore mbyllej me 4 godina. Filloi të ndërtohej e para dhe u ndërtua. Kjo godinë që kemi në foto dhe 3 tjera. Pra në basi që të 15 kaçe duhet të ishte një godinë. Do ishte një godinë tjetër dhe kështu me radhë, mas 24 mësuan ndryshime. Pas një studimi të qendrës u vendos Pallati i Kulturës, pastaj u bë ribë studimi u vendos 15 kaçe, pastaj u ribë studimi. Në momentin që u vendos muzeu, aty u përcaktua që duhet prishej shtëpia që unë e kam arritur dhe ditën e parë të punës e kam në këtë objekt. Në vitin 1993, bashkëshortja Teuta hapi një studio projektimi, ku tashmë janë të angazhuar edhe 2 fëmijët e tyre. Kjo familje pazakont, ku të gjithë janë arkitekt, duket se nuk kalon asnjë ditë pa debate profesionale, por nga ana tjetër është pikërisht pasioni për arkitekturën, ai që i ka mbajtur të bashkuar që prej fillimeve. Arkitektët gjithmonë mendojnë se varianti më mirë është varianti i tyre. Por ne në përgjithësi kemi gjetur një ekuilibër. Unë vetë personalisht jam më pasionant. Përgjithsisht kam dëshirë të diskutoj gjërat, po dhe her pas here bëjmë dhe imponues. Kurse Teuta është më e tërhequr. Unë në përgjithësi bëj konceptin e një objekti ose një studimi, ndërkohë që dritani kam tepër karakteristikat e një arkitekti që trajton volumet, sipërfaqet estetike të objekteve. Rudina ka karakteristikën që merret me funksionet, me planimetritë, kurse Teuta është sakt, shumë e sakt, merret dhe me vogëlsirat me anën teknike. Jo vetëm në lidhje me studion tonë dhe me familjen, por edhe me të rinjt, ajo që më bën përshtypje, mbase jo të keq, por më bën përshtypje është siguria me cilën flasin. Mendojnë që varianti i parë që i shkon në mendje ishte më i miri. Ndërkohë që duke kaluar vite kupton që ka shumë variante tjera më të mira se ai që në mendje. Këto janë të realizuara në hapësirën përballë parlamentit. Ky objekt është tek Selvia. Ky ka qenë projekti dhe ky është realizimi, është objekt i realizuar. Ky gjithashtu është objekt këto janë projektet edhe i realizuar në rrugën Don Bosco. Ne ishim 15 vetë në klasë.
Kuptohet që mua më tërhoqë muhabeti me Gjergjin. Projektit i përgatistit në shtëpi dhe vinim aty pastaj konsultohesh me profesorët. Gjatë periudhës konsultimit, më kujtohet që në ato diskutime më haj muhabetin tepër me Teutën. Megjithëse Teuta ishte pak më e heshtur, diskutonte më pak. Pastaj gradualisht filluam që t'i bënim projektet bashkë. Unë të shkoja miqësisht ke Teuta, nëpërmjet se dhe Teuta vinte në shtëpinë time. Pa patur asgjë, asnjë lidhje kështu shpirtërore, po vetëm thjesht miqësi gradualisht. Familjes pastaj. Papai i Gjergjit, çuditërisht, i ka thënë prindërvet mi, unë kisha kohë që e dija këtë muhabet, kur ne të dy s'kishim e dasur gjë. Dhe do të kalonin vite, do të bënin 2 fëmijë. Që ne i keni këtu, apo? Dhe të dy do i bënin arkitekt, apo u bën veç. Me Gjergjin diskutonim gjithnjë punën te punë, plus edhe në aktivitete që bënim, këta i merrnim me vete. Sa herë që diskutonim të mirat e këqijat e çdo profesioni, po thosë gjithë profesionet më dilnin që kishin shumë të mira, por kishin edhe të meta, ndërsa i vetë profesion i arkitektit dilte më rezultonte që ishte vetëm të mira, s'kishte asnjë të keqe. Mendoni ti që është një njëjta gjë, pra është një profesion pa të meta apo nuk mund ta them që është një profesion pa të meta, megjithatë ka një gamë të gjerë që mund të punosh. Nuk mund të punosh vetëm në arkitekturë, po interier, në menaxhim, në biznes. Je përfshirë para universitetit apo pas kohës së universitetit? Relativisht unë jam përfshirë para universitetit, para se të filloj universitetin me mënyrë jo direkte, por në pjesën e universitetit kam qenë më aktiv, pastaj mbas universitetit u hapën shumë gjëra, u morëm disa studie të tjera. Si ka qenë për ty? Për mua është më thjeshtë sepse ata kanë debatet me njëri tjetrin. Mundohem që të mos përfshihem, se nuk e di anën e kujt të mbaj, kështu që çfarë të pëlqen më shumë në zanatin e tyre? Pjesa e interierit më pëlqen shumë. Aty mendoj që mbas ai javë dhe një ide. Të bësh arkitekte? Ora, fillon. Bëj një projekt. Prej 35 vitesh, Valter Gjoni është dedikuar punës në drejtorinë e protokollit dhe ceremonialit pranë Bashkisë së Tiranës, që prej vitit 1985 ai ka qenë në krye të organizimit të eventeve, ndër të cilat edhe ato ku janë nderuar disa prej personaliteteve më të shquar të kryeqytetit. Në shkurt, ishte vetë Valter Gjoni ai që u nderua me titullin simbol i qytetit nga kryebashkiaku Erjon Veliaj, por kjo ceremoni nuk që e planifikuar prej tij. Në 11 shkurt bëhet ceremonia e shpalljes Tiranës kryeqytet. Dhe po ta ndjekësh kronikën, unë kam qenë në Kashar. Kam qenë në Kashar. Duke bërë një ceremoni, se aty është takuar qeveria e Kongresit Lushjes me qeverinë e Tiranës, me Ismail Ndrogjën. Duke qenë aty më bie telefoni urgjent në bashki. Çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur? Urgjent në bashki. Biletën, lajmëro dhe familjen. Çfarë mendove në atë moment? Kush e ditë? Dhe e bukur është se djali dhe vajza arritën të vinë, gruaja së erdhi. Shepë shpejt që të kërkon kryetarit, futën aty, çfarë ka? Shoh djalin, vajzën të sistemuar, por Erioni pse. Ishte një, ishte një lloj. Si e përjetova atë moment? Unë jam vlerësuar nga shumë, unë kam nga Shirake, nga polakët e nga ministrat, disa ministra, jam vlerësuar shumë për kjo më duk si karakteristikë pune. Ndoshta askush më mirë se ai nuk e njeh protokollin e Bashkisë së Tiranës, e vetmja me një agjend takimesh dhe vizitash zyrtare, po aq të ngjeshur sa të ministrive. Përvojën e gjatë në bashki dhe dijet për historinë e kryeqytetit, Valter Gjoni ka mbledhur në 7 botime, të cilat janë tashmë pjesë e rëndësishme e literaturës për Tiranën. Një udhëzues për protokollin dhe ceremonialin e Bashkisë së Tiranës, ku shpjegohen me detaje që nga veshja e përshtatshme për punojësit e bashkisë deri tek pozicionimi i policëve gjatë ceremonive. Gjithashtu në 2015, Valter Gjoni botoi edhe një album fotografik dhe biografik për 42 kryetarët e Tiranës, si edhe një enciklopedi të cilën e ka quajtur të pafund, ku përmblidhet historia e gjithë qytetarëve të nderit të Tiranës. Enciklopedi pafund për të krijuar përshtypjen që kjo enciklopedi vazhdon. Qytetari i nderit është një figurë shumë publike, shumë e njohur, por në Bashkinë e Tiranës ka ndodhur që qytetarë nderi janë disa figura ekstremisht të njohura, siç është drejtori Golli,
si që është Ismail Kadare, si që është Sadik Kaceli. Ky është qytetari parë i nderit. Solon, që në Greqinë e lashtë. Sistema e parë e qytetarit ishte... Ka qenë kuror e Ullirës. Po ne kë kemi qytetarë të parë nderit? Konticiano. Pastaj kemi Duçen, kemi Francesco e Komar. Edhe Duçen. Bashkia e Tiranës nuk ka bërë asnjë qytetar pas vdekjes me përjashtim të Zemajdarit. Nuk e konsiderojmë qytetar nderi pas vdekjes. Se ku është qytetari? Është në pas një ekspozite që ti ke realizuar. Tu janë 680 foto, kurse ekspozita ka pasur vetëm 150 foto, vetëm në Republikën Autonome të Korçës. Të gjitha materialet që janë brenda. Këtu është arkivi i Bibliotekës Kombëtare Franceze. Është interesante shtëpia e Ali Pashë e Pelenës. E dogjen e shkatruan, tash është një muze. Po kjo është një muze shumë i bukur. Ky është kapitulli i Çamarisë. Ka qenë një fotograf franco-zviceran, Frederic Boissignet. Po fotografi, kjo është gjithë lëvizje, kjo është lëvizje Shijakut, është momenti i vrasjes kolonelit Thompson. Gjë interesante, këtu është Esat Pashtoptani me kryetarët e bashkive. Kemi kryetarët e Tiranës, gjithashtu. Po prefektët. Duhet kemi parasysh një gjë. Të parët në qeverinë shqiptare. Se ka pasur edhe në qeverinë turke. Bile ka pasur dhe shqiptar, kryetar bashkie në qeverinë turke. Po këta janë kryetarët mbas 1912. Me të parën Zyber Allulli, kjo është bashkia e parë. Këtu janë varet në përgjamia. Kjo fotografi e pëlqenja se është pleqësia e Tiranës me ekipin e ushtrisë austriake. Po nuk i kuptonja këta tela. Çfarë është? Komanda austriake i jep të dritë bashkisë. Ta shpërthejmë që ç'keme të. Vetëm se do të mbajmë edhe një proces verbal. Shumë kush mund ta njohë edhe si aktor në filmin Kur hapem dyert e jetës të Rikard Ljarjes. I diplomuar për art dramatik në Akademinë e Arteve, Valter Gjoni ka një karrierë të gjatë edhe si aktor dhe si regjisor. Edhe doktori do të flesë, është i lodhur. Apo jo më doktor? E megjithatë, specializimi në gazetari, kërkimet për tjetra artikuj historik e kulturor për Tiranën, si edhe kualifikimet të tjera në shumë shtetet botës, duket se i kanë dhënë dorë të mbetet ndërpunonjësit më të pazëvendësueshëm të Bashkisë së Tiranës. Sot në Jo Vetëm Mod, Valter Gjoni na rrëfen sekretet e kryeqytetit, siç nuk do t'i dëgjonim dot nga askush tjetër. Dhe këtu ngjitur me sahatin e Tiranës është një mini muzej improvizuar me objektet Tiranës, të vjetër. Tu janë kryesisht gjërat tipike, për shembull, po të vësh re janë kallcat e grave, kallcat të punuara në argjend, janë jelekët e grave. Kjo ka një veçori tjetër, mendohet që është gati 100 ca vjeçar, kur është shfaqur një komet në Tiranë. Natyrisht vjen si duhet, nuk ka shkruar asnjë gazetë. Kemi pasur një pazar në Tiranë që kishte arritur deri në 440 njësi. Po. Edhe ajo dyqan e vishte, e mobilonte dhe sistemonte banorin e Tiranës. Tiranës janë zhdukur zanatët, me sa duket. Ndoshta është edhe konkurenca, se kam dëgjuar që edhe shumë produkte tona prodhohen në Kinë. Ke një rast që unë ndalova një flamur që ishte prodhuar diku dhe ishte komplet shëmtimi i gjuhës së Shqiponjës. Kjo dhomë që ne kemi këtu, ka shërbyer më përpara si... Këtu ka qenë mekanizmi i sahatit. Kohën e marrëdhënieve me kinesët, këtu ju instalua një makineri gigante, furnizonte me energji elektrike edhe këto sahatët e rrugëve. Përpara se të shkojmë te sahati, atëherë kemi edhe një pjesë tjetër. Në shofësh kanë qenë të gjitha të artizanatit dhe kjo tregonte luksin, tregonte aristokraci. Këtu për shembull po të vësh re. Po. Këtu ne shohim një simbol që është edhe monarkik, Lart e Lisë është zambaku mbretëror. Mise në vitet 30, duket pak e çuditshme. Janë bërë, dhe në kohën e Enverit janë bërë mise. Kjo është e viteve 30 dhe e bukur është se i kanë arrestuar të sheshit Skënderbej. 5 vajza. 5 vajza. Fitusët. Edhe kanë qenë të veshura njëra është e veshur me të tillë. Me këtë veshje. Si pozicion strategjik. Sa herë bëshin mitingje kur filluan lëvizjet demokratike, policia vinte merr të qeksin për të kontrolluar gjithë sheshin. Ashtu, nga kjo pikë. Nga kjo pikë. Rruga e Durrësit ka qenë e bërë në atë formë që 7 kilometra nga Kashari deri këtu të dukej sahati. Kjo ka qenë fillimisht në 820-ën, mas gaboj. Se këtu poshtë me pallati kulturës ka qenë pazari. Po. Edhe kjo ka qenë sinjalizonte hapjen e pazarit. Pazar ku mblidheshin shumë njerëz, Rreth 450 njësi. Plus që kishte pazar ambulant. Këtu ka pasur mjaft xhami, kjo këtu, aty më tuti, aty ka qenë xhamia
Karapicëve. Gjitha sheshet përreth xhamit kanë qenë vahe. Xhamit e Tiranës janë xhami familjare. Në shkuptim? Një familje ka bërë xhamin e vete, ka ndërtuar. Këtë ka bërë Axhiet e Mbeu. Kemi xhamin e tabakëve. Xhamia e tabakëve është sipas profesionit. Punoj si të rigjin Rëkurën te në atë zonë. Në atë zonë bëndu ata një xhami. Në 1923, zëvendës kryeministri asaj kohe, Shref Rashi, dha urdhër që të gjitha objektet e kultit që kishin varre përreth të hiqin. Dhe u bën tek Bami. Po, varre Bamën, po. U bën 2 parcela gjigande, një parcel për muslimanët, një parcel tjetër për kristianët. Edhe këto kanë një simbolik kombëtare. Po. Aty kemi përkrenaren e Skënderbeut dhe kokën e Aleksandrit. Pse është bërë kështu? Po, sepse zogu elementin e monarkisë e lidhe me njërë me ta. Aktualisht xhamia është në rekonstruksion, por në këtë xhami njëri varr mbeti, tjetri u hoq. Vari gruas është, kurse vari i Axhiet e Mbeut është marrë nga kinostudio për xhirimin e filmit Ball për Ball, Pashajt në Orikum edhe. Nuk u kthye më që pra asaj koha. Gjatë gjithë këtyre viteve që ti ke punuar në Bashkinë e Tiranës, je përballur me historikun në shumë objekteve, po dhe historive të ndryshme dhe të familjeve Tiranës. Çfarë është ajo që të ka bërë më shumë përshtypje gjatë këtyre viteve? Kërkova pse kryetarët e parë, Zyber Allulli, Ismail Ndroqi, janë klerik o xhallar dhe i zgjidhte qytetin. Në cila ishte arsye? Arsyeja ishte se nuk i prekte ushtria serbe. Pastaj edhe familja e Tiranës e Toptanëve është në vërtet për origjina e Murat Toptanit, vjen nga dera e Mamisa Kastriotit. Mamisa Kastriotit ishte martuar tek Topiaj, edhe një djalë i Mamisës ndroi fet. Si kujton ato vitet e para kur fillove punë? Po, ishin shumë intensive. Atëherë kuptohet edhe shumë veprimtari bëheshin për hir të propagandës. Festivali këngës për Fatosa dhe Pioner, Festivali fjalës artistike për Fatosa Pioner, pastaj kishin ndërmarrjet. 35 vite nuk të lëvizën nga Bashkia e Tiranës. Po, si ka mundësi? Një përkushtim, një eksperiencë, kam studiuar, kam mbaruar 2 fakultete, kam flas disa gjuhë të huaja. Por ajo që them unë është mos angazhimi politik. Ke hapur disa drejtori, siç është trashëgimisë kulturore. Filloi të vinte turizmi, ne çfarë do t'i tregonim turistëve? Ishte e nevojshme, unë kam qenë, si thua, guida e parë në Tiranë. Kam bërë me të gjithë të huajt që vinin në rreth 2 orë, ma cakton dhe bashkia. Flasin guidat, i kam vënë re, e pyes për kuriozitetit, te ato shkallët e muzeut kombëtar, çfarë ka ndodhur? Nuk e din. Nuk e din. Në 94 ka folur Papa, ka përshëndetur gjithë popullin e Tiranës aty, që aty ka bërë. Pastaj ky sheshi vetë, ky sheshi çfarë s'ka parë? Luftëra, betejë. Lana ka qenë qytet me ujë. Lana është ujë i pastër, në Zanafill, është në Lana Bregas, vjen që andej. Edhe sundimtari i Tiranës krijoi disa degëzime. Nga xhamia për këtej, ishte një ambient hamam që lanin duart burrat para shërbesit. Ky rekonstruksion është bërë kur ka qenë kryetar Bashkia e Dirama dhe ka synuar ta ketë këtë ide. Të imitacioni një degë ujë. Kjo është një nga ndërmarrjet që na mbështet për të gjitha gjërat. Domethënë çfarë ka festë në Tiranë, çfarë ke debulezë për të. Kam debulezë, kam 30 e kusur vjet me këtë. Nuk më kanë kundërshtuar një herë. Tirana ka ndryshuar, por siponi është shtuar edhe ky pazar i ri te KLAN e Tiranës. Si të duket? E kanë konceptuar ndërmjet edhe të bukurës, po dhe tradicionale. Tjegulla e mirëfirë e Tiranës, bile ka dhe këngë, në tjegull të në Tiranës, e kam skuq peshkun në tjegull. Pra të përqenë. Më përqenë. Këtu ka qenë kultura popullore. Ka qenë pipat, kanë qenë bakri, ka qenë keramika, gjitha këto. Edhe, jo, më vjen mirë që ekziston. Janë rikthyer. Do të zbulojmë pak nga pak makinat e reja, modelet e reja të Benz Mercedes. Janë të bukur, janë të magjishëm. Ju ftoj të gjithëve për të ndjekur nga afër modelet më të bukura të Mercedes-Benz.
Historia e krijimit të Mercedes-Benz nisi atëherë kur dy burra gjenial, pa e njohur as pak njëri tjetrin, vendosën të punonin pa u lodhur për të sjellë në jetë një shpikje që do të ndryshonte krejtësisht mënyrën si jetojmë. Në 1885-ën, Karl Benz, i mbështetur nga bashkëshortja Berta, i frymëzuar nga dizajni i biçikletës, krijoi automobilin e parë me një motor. Në të njëjtën kohë, Gottlieb Daimler dhe partneri i tij, Wilhelm Maybach, dizajnuan atë që më vonë do të kthehej në motorin modern me benzinë. Të dy, më vete, patentuan dy brandet e parë të makinave në Gjermani, Benz dhe DMG. Pas viteve të vështira të luftës së parë botërore, dy kompani tashmë të njohura vendosën të bëheshin bashkë për të mbrojtur interesat e përbashkëta. Ishte viti 1926, kur lindi Daimler-Benz, që më vonë do të emërtohej Mercedes-Benz, për të mos rënë asnjëherë më nga froni i emrit më të besueshëm të makinave. Sot me sloganin "Ajo është Mercedes", Mercedes-Benz i kushton një tribut të gjitha grave që kanë guximin të besojnë tek e ardhmja, ashtu si Berta Benz besoi dikur pa kushte tek shpikja e bashkëshortit Karl. Në një kohë kur njerëzit ende lëviznin me karroca të tërhequra nga kuajt, ishte një grua ajo që mori guximin të ndryshonte konceptin e transportit. Në 1888-ën, Berta Benz bëri të parin rrugtim të gjatë me një automobil. Ju deshën 12 orë dhe një rrugë as pak e lehtë për të ngritur në shtëpinë prindërve të saj. Sot, ky moment njihet si rrugtimi që ndryshoi historinë. 131 vjet më vonë, filozofia e Mercedes-Benz mbetet po e njëjta, rrugtimi më i sigurt i të tashmes me teknologjinë e së ardhmes. Këto janë modelet e reja të Mercedes-Benz. Aktualisht jemi në një A-klas, jemi në një makinë që në shumë të rasteve është konsideruar si një makinë që i takon krave, por kësaj here vjen akoma më voluminose, vjen veture madhe, jo me bishtin e kputur si që mi mësuar të shikojmë A-klasin, është një miksim midis të klasit dhe A-klasit, për bën një vetur fantastike. Dhe ajo që bën përshtypje në fakt në A-klas, por jo vetëm, edhe në makinat e tjera që janë prezantuar ditën e sotme në këtë panajër në Beograd të Benz Mercedes, është monitori gjigant. I sigurt, super elegant dhe me një teknologji avantgard, ky është A-klas i ri. Kushta që një V-klasi nuk mund të japi dot një grua. Absolutisht, edhe reklama ishte me një grua. Është një ndër modelet më të reja që ka sjell Mercedes-Benz. Plot hapësirë, sportive dhe e veshur me një elegancë të pa kohë, ky është V-klas i ri. Shumë më gëja e re ka ardhur në panajirin e Beogradit. Shumë shpejt edhe në Tiranë, pse jo, një model fantastik, ka qenë me 2 dyer dikur, tashmë është bërë me 4, ma fuqia e kësaj makine është e papërballueshme. Ndonjëherë tonë është sikur të jesh te Formula 1. Dinamik si makina sportive, i sigurt dhe tashmë me 4 dyer. Kjo është AMG GT e re. Prej më shumë se 5 dekadave, Beograd Car Show mbetet një prej piktakimeve më të rëndësishme për të pasionuarit e makinave nga e gjithë bota. Në një javë këtu prezantohen modelet më të mira të vitit në segmentin e makinave komerciale, por edhe të markave luksoze, si edhe modelet premium, disa prej të cilave ne do t'ua prezantojmë ekskluzivisht në Jo Vetëm Mod. Pra, panajiri sapo ka nisur, apo i te kalon pritshmëritë tuaja? Po, jemi përgatitur shumë për të prezantuar këtu makinat tona. Kemi 35 modele, ndër të cilat edhe modelet tona më të reja.
Në këtë panajër prezantoni 6 modele të reja. Po, 6 modele të reja. Jemi shumë krenar që po i prezantojmë këtu në panajirin e Beogradit. Pas nesh kemi një GLE, por kemi dhe modelin krejtësisht të ri, B-Klas, limuzinën A-Klas, modelin CLA, i cili sipas meje mbetet ndër më të parapëlqyerit për gratë. Kemi dhe V-Klasin e ri. Kemi dhe AMG-n e re, me 4 dyrë, e cila është një mrekulli. Po slogani, ajo është Mercedes? Ajo është Mercedes, është një projekt fantastik. Ideja pas të cilit është t'i sjell makinat më pranë grave. Është diçka shumë e rëndësishme për gratë, pasi për herë të parë ato mund të diskutojnë me njëra tjetrën për makinat. Cila klasë i ri vjen në këtë panajër të 2019-ës, është version i ri, absolutisht që tërheq vëmendje. E di që burrat vdesin për këtë makinë, për këtë model, sepse duket bukur në çdo rrugë, por kësaj here, kjo makinë i drejtohet gruas. E shpejt, më e sigurt se kurrë dhe me një dizajn ikonik. Kjo është CLA e re. Gjenerata e re e B-Klas është e sigurt, e rehatshme dhe me plotësuar me kualitete të larta. Benzi prej vitesh tashmë përpiqet që t'i jap dhe t'i mundsoj pasagjerit dhe shoferit sa më shumë hapësirë dhe rehati. Dhe ja ku vjen modeli i ri i B-Klas, i cili që prej fillimeve të tij ka qenë një sukses i vërtet. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që këtë makinë, B-Klas, mund ta mbaj çdo kush, pra çdo njeri, edhe ata që nuk duan një makinë të madhe, po parapëlqejnë hapësirën. Është e sigurt që ju nëse merrni B-Klas paguani për një Benz të vërtet. Me një pamje më dinamike, plot fleksibilitet dhe e pamposhtur. Kjo është B-Klas e re. GLE është një prej makinave më të vlerësuara të vitit 2019 sa i përket makinave të luksit për kategorinë SUV. Kualiteti i interierit nuk vjen në diskutim në GLE, dhe për më tepër është një makinë e cila në materialet e brendshme i ka luks dhe premium. Siguria është vlerësuar me pikët maksimale nga Instituti i Sigurimeve. Po pse është kaq i sigurt? Sistemet sot janë tilla që makinën dhe po duash nuk e aksidenton dot. Të gjithë modelet e reja kanë motorët e ri, të cilët janë shumë më eficient se motorët që kanë qenë para këtyre. Dhe për herë të parë ofrohet në një mjet të tillë një motor me 4 piston, po që ka fuqinë e motorit me 6 piston. Edhe ajo që shikojmë ekrani është gjigant, krahasuar me atë çfarë kemi parë më përpara. E reja e GLE-s është që ka gjeneratën 7, jo 6-ën, siç ka A-ja, CLA-ja, B-ja. Vetëm me gjeste mund të komandosh volumin e radios, të ndrosh programin e tjerë. Dhe një tjetër opsion që sjell GLE-ja, po jo vetëm, sepse e kanë të gjitha makinat e Benzit. Është e thjeshtë për të thënë, po janë 8 radar dhe të paktën 8 radar në një makinë. 8 radar në një makinë dhe të paktën 5 kamera. Radarin mes është për të ruajtur distancën nga makina në makinë gjatë ecjes. Ka 3 paralajmërime para se shkosh te aksidenti, domethënë duhet të jesh i vdekur në makinë që mos reagosh. Dhe nëse frenimi është shumë emergjent, për të paralajmëruar makinën mbrapa, i ndes dritat e frenave për të thënë që po ndaloj. Kur do shikojmë në Tiranë, në rrugët e Tiranës? Shumë shpejt, për arsye teknike, po themi, të një moduli i cili ka gjithë informacionin brenda në të gjithë botën. Lëvrimi i GLE-s së shtyr. Ky është prototip. Shumë shpejt do t'i kemi jo vetëm këtë, po 6 modele në Tiranë. E fuqishme, komoditet maksimal dhe teknologjia më e lartë. Kjo është GLE e re. Tani është momenti që të provojmë bashkë një prej modeleve më avantgard që ndodhen aktualisht në AutoStar Albania, pjesë e Castrati Group. Bëhuni gati të shikoni ekskluzivisht në Jo Vetëm Mod testin e parë me kilometrazh 0 të A-klasit të ri. Ndonjëherë, kur takoni një mik të ri, jepet ndjesia sikur e njihni prej kohësh. Kjo është ndjesia që jep gjithashtu A-klasi i ri. Vetëm pak ditë me A-klasin e ri dhe do të arrini të familiarizohen dhe të njohni çdo tek dhe dëshirë. Gjithashtu, mund të flisni me të. Po si mund të flasim? Duke e ndezur njerë, pa nevojën e çelësit. Le të tregojmë se si mund të bëhet shoku më i mirë A-klasi i ri apo shoqja jote më e mirë. Hey Mercedes,
How can I help you? Open the roof blind. I'm opening the roller sun blind on the sliding sunroof. Një tjetër komand mund të jetë ndryshimi i ngjyrave në makinë. Can you change ambient light to red? Okay, I'm changing the color. Hey Mercedes. How can I help you? It's getting hot in here. The temperature is set to 21.5 degrees. Dhe ja ku e uli. KLAN Siri është modeli i parë i Benz Mercedes i pajisur me sistemin multimedial MBUX, Mercedes-Benz User Experience, që do të thotë fillon një epokë krejtësisht e re e sistemit Mercedes-Me. KLAN Siri është i pajisur me sistemit e fundit asistencës mjetit, pra është pothuajse i njëjti sistem që ne e gjejmë edhe në S-Class, në një nga makinat më të shtrenjta të Benz Mercedes. KLAN-et e ri janë të pajisur me motor mjaft efikas dhe keni mundësi që të përzgjidhni ndër 3 motorët që janë vënë në dispozicion. Interieri i KLAN-it është rikonceptuar plotësisht. Pavarësisht pamjes sportive, KLAN-i i ri ka shumë sisteme të përfshira brenda saj. Përveç të tjerave, është shumë i bollshëm në pjesën e brendshme. Ka ndryshuar pamje gjithashtu nga KLAN-i i parë, është më i bukur, është më luksos dhe bie shumë në sy. Dhe përpos të tjerave, bagazhi i shpejt dhe komfort. I bollshëm, ndryshe nga çdo makinë tjetër përpara e A-klasit. Një makinë e cila të kupton fare mirë se çfarë ti do. Është me ty gjatë gjithë kohës, të përshtatet ty, pasagjerit edhe shoferit. Hey Mercedes. How can I help you? Change the radio, please. Please give me the radio station name. KLAN Radio. Ma cosa cambia? Dimmi cosa resta di un amore che finisce in un finale senza amore, cosa resta? Dhe tani jemi pranë lumit Sava, është një prej lumeve që përshkruan Beogradin, ashtu si kundër e Danubit. Do të vjojmë me specialin e radhës në jo vetëm mod, do të flasim për serialet. Është industri e cila ka lulëzuar në botë vitet e fundit, por në Shqipëri thuajse as pak, edhe pse është tentuar vitën përpara, sërish mungojnë buxheti, sërish mungojnë skenaristët. E kjo e fundit është më e rëndësishme dhe bien thuajse dakord të gjithë për këtë gjë. Por kësaj here, përveç se do të flasim për serialet në përgjithësi, do të flasim edhe për një serial të fundit i cili është sjell online. Fenomeni televiziv i fillim viteve 2000 që padyshim njerëz dhe fate. Seriali me regji të Ylli Pepës dhe skenar të Rushdi Pulahës qëlloi në shenjë me tematikat më aktuale të kohës, por edhe me zgjedhjen e aktorëve të cilët ende sot identifikohen shpesh me personazhet e serialit televiziv më të famshëm shqiptar. Sot e kësaj dite, mbase do duket pak e çuditshme, por akoma më pyesin, a do vazhdoj ai serial? Njerëz dhe fate, ishte seriali i parë, duke qenë i parë, u mor me shumë dashuri nga shumë njerëz. Duke qenë se ishte grup i vogël, më shumë ishte ajo dashuria e të gjithëve dhe të gjithë të bëjmë gjithçka që kjo gjëja të bëhet. Po ta shikosh dhe ta krahasosh me serialet sot, sigurisht që ka gjëra sa të duash për të rregulluar më të misemi që nga veshjet ishte vështirë që të gjënde, se atëherë nuk e konceptonte do dikush që ti të shkojë në një butikë dhe ti thoje shiko se ne do të nxjerrim me emrin dhe do marrim veshje, nuk kuptohej kjo. Skena që do xhironte për jashtë dhe binte shi, dhe ndërkohë ky po dërgonte një nga ato vajzat në Vlorë. Dhe ndërkohë shiu sigurisht me zjarfisën. Në po tani u bë dubli para, ju bë qu. Duheshin rrobat të tjera. Dhe tash është problemi që duhet ishin po rrobat e njëjta, apo kjo, dhe ndërkohë tani një staf i tërë nga brenda ka ajo soba që kishte lokali vet, dhe ndërkohë të thaj Flor njerëz se ishte previtosur, se ftohtë ishte.
Sot, fenomeni i momentit është krejtësisht tjetër histori nga njerëz dhe fate. Realizuar për të transmetuar ekskluzivisht në një platformë online, Anabel Hostel e ideuar dhe drejtuar nga Dalina Buzi, ka gjetur të tjerë tela për të marrë zemrën shikuesve të ekranit të telefonit apo të laptopit. Më shumë reality show se sa serial apo emision, Hostel by Anabel ka në qendër të saj 4 vajza të reja, të cilat provojnë veten në situata jo fort komode. Megjithatë, këtë vit pjesë e Hostel by Anabel është edhe një segment i ri, i cili mund të themi se është i pari serial shqiptar online, nëse nuk marrin parasysh ata që janë prodhuar me qëllim vendosjen e produkteve. Love Likes Tirana. Produksionet me seri kanë qenë të pakta, sa mund numërohen në gishta. Në 2008-ën, RTS transmetoi serialin Dhimbja e dashurisë, me regji Poto Ylli Pepos dhe skenar të Bashkim Kodhelit. Këtë herë një ngjarje post-komunizëm. I pari serial komik shqiptar ishte Komuna e Parisit, një produksion i Top Channel në vitin 2009 me regji të Altin Bashës dhe skenar të Eran Sojlit. Në 2011-ën, Dimitër dhe Gjergj Zhuvani sollën një telefilm me 10 seri në Top Channel. Në kërkim të kujt, drama e një familjeje që ka rënë prej skemave piramidale të viteve 90. Në 2017-ën, Skanderbeg me një ekip produksioni amerikan, gjerman dhe shqiptar, i transmetuar në digital solli për herë të parë një komedi të vendosur në periudhën e mesjetës ose siç jemi mësuar ta thërrasim në kohën e Skënderbeut. Shumë pak seriale, për mos thënë fare, dhe gjithmonë tentojnë të shkojnë drejt filmit. Pse kjo tendencë? Në korridoret e radio-televizionit takoj Rushdiun, cili vazhdon akoma të shkruan, vazhdon me seriale, dhe ai vazhdon të shikosa. Unë atë njerëz dhe fate, thot, kam dashur që dua që ta vazhdoj, ti je rritur në detyrë dhe tash ti je në filan pik, Flori këtu, atje ku e lam serialin, thot, dhe mbas 20 viteve ku jeni tani. Ne nuk është se nuk çojmë projekte, jo, nuk them ne, them komuniteti ynë. Grupin e punës se ngren edhe e bën, po është e gjitha tek buxheti. Nga ana tjetër, media online ka një audiencë të madhe dhe mbi të gjitha, shumë aktive. Vitin e kaluar, fansat e Anabel ishin të parët që pëlqyen, komentuan dhe shpërndan episodet e sezonit të parë të Hostel, i cili aso kohë transmetohej edhe në televizion. Në sezonin e tij të dytë, Hostel bashkë me serialin Love Likes Tirana transmetohet vetëm në sajtin e dedikuar. Jemi në shoqërimin e LLT dhe ndonë se ka kaluar ora 12 dhe shumë prej nesh po na merr gjumi, ekipi aktorëve, regjisorëve, asistentëve, operatorëve, artisti e make-upit si edhe kostumografët sapo kanë nisur punën. Dalina në fillim të gjithë kësaj më ka dërguar një mesazh dhe tha do harrosh familjen, do harrosh çdo punë tjetër, gjithçka, do jesh 24 orë për këtë gjë, edhe me vërtet kemi qenë 24 orë për këtë. Kudo të ndodhemi në gur, në stola, në parqe, në lishte, vetëm të flem pak gjumë. Unë personalisht kam fjetur dhe këtu dhe atje dhe atje dhe atje. Përveç protagonistit Eni Shehu dhe Ina Gjonçit, asnjë prej aktorëve nuk ka mbaruar studimin në Akademinë e Arteve. Të luash në një serial modern nuk do të thotë të mos aktrosh, por të dukesh sikur je vetvetja që nga punë më e vështirë. Këtu metodika duhet përdorur në një mënyrë të tillë që metodika mos dukej. Është prapë një lloj metodike dhe ajo. Kam mësuar unë shpeshherë nga gjërat e tyre, nga spontaniteti i tyre. Ka qenë një marrëdhënie e dyanshme. Më pëlqeu që seriali nuk mbetet thjesht tek komedia romantike, e cila ka shumë ngjyra, ka karaktere shumë interesant. Jenny është një vajzë që do zbulohet në seritë e ardhshme. Nuk ka lidhje me personazhet e tjera, ajo është në botën e vet. Unë luaj Irisin. Irisi është një skenariste dhe ka një lloj errësire brenda saj, sepse është shumë e thellë dhe lexon Dostojevskin. Le të themi që Ernesti është versioni mashkullor i Irisit. Megi Pojani, protagonistja e Love Likes Tirana, luan rolin e Zoit, një prezantuese televizive që, si Megi në jetën e vërtet, është shumë e njohur në rrjetet sociale, por në serinë e parë i humb të gjitha punën dhe zbulon se i dashuri e tradhton. Si njëri që do të shikoj seriale dhe prodhime në kinematografi, kjo është një mundësi shumë e mirë për Shqipërinë, sepse unë personalisht ose s'do kemi çfarë të shikoj, do shikoj këtë, edhe po ashtu edhe shumë njerëz të tjerë që mbase nuk kanë dhe duan të shikojnë diçka që lidhet më shumë realitetin shqiptar, edhe kjo është diçka që i afrohet shumë.
Dhe tashmë është një serial në internet ai që po krijon yjet e rinj të filmit nga Hostel. Megin e shikojmë tashmë edhe në një prej produksioneve më të diskutuara të momentit, filmi Dy gisht mjalt krah Elvana Gjatës dhe Ermal Mamaqit. Elvana, duhet ta them këtë, këndon kudo. Mbaj mend që ka qenë ora 4 e mëngjesit. Treqi ta haj sa herë që jam unë diku, ndodhi vonesa të tilla, aty kishte shiu, isha vetëm me një minifund, gjoksi për jashtë, krahët për jashtë, ishte shumë ftohtë. Dhe Elvana hynte brenda tek ai hoteli që ishim ne dhe këndonte me sa kishte në kokë. Unë isha gati për të qarë në ato moment, unë doja që të mbaronte, më dukej si mak, thoya vetë zgjohu, se kjo s'po ndodh, nuk po ndodh. Pa e po ndodhte dhe Elvana vetëm këndonte. Mendoj që Zoti më ka kapur dhe më ka përplasur diku edhe unë e gjenda veten këtu. Nuk e di se çfarë dua të bëj, e di që kjo më pëlqen shumë. Kam shumë rezerva për veten time në këtë drejtim, mendoj që sigurisht kam nevojë për shumë leksione. Po ishte rastësi, pas sezonit parë të Hostelit, Ermali më kontaktoi për atë rolin dhe mendova se ishte diçka interesante, ne tani po vazhdoj me këtë dhe më duket sikur pavarësisht se në fillim fare thoja jo, nuk jam aktore, tani po shtyhem drejt kësaj, akoma nuk e di se çfarë dua të bëj. O zot, ma la! Jo, no, stop, do ta vrasësh. Në 27 mars u shfaq për herë të parë Dy gisht mjalt, komedia më e re romantike e Ermal Mamaqit, ku është protagonist dhe producent. 4 vite pas suksesit të komedisë Femrat, debutimi i Dy gisht mjalt në kinema që një event i pazakont, me qindra njerëz që ishin aty për të parë premierën në 4 salla një herësh. Dy gisht mjalt shënon edhe debutimin e Elvana Gjatës si aktore, e angazhuar me koncerte dhe projekte të reja të cilat i ka prezantuar së fundi. Këngëtare e diplomuar për regji e priste prej kohësh këtë projekt kinematografik. Ka qenë e vështirë se ne kemi xhuar në gusht dhe unë kam qenë duke bërë koncerte të shumta. Megjithatë, për diçka që e do dhe vlen për ty gjehet koha. Mungon një njeri. Ai është babai i dhëndrit ton të dashur, shoku, kishte emrin Frushku. Komedisë romantike nuk ishin se si ti mungonin disa nga ikonat e komedisë shqiptare. Koçët e Vole, Mariana Kondi, Bujara Sqeriu, Natasha Sela, Ervin Bejleri, Olta Daku e sa të tjerë na rikujtuan se emërtimi komedi nuk do të thotë aktrimi cekët. Mos kujto se pavarësisht është një film për të qeshur dhe nuk është një përgjegjësi e jona. Përkundrazi, përgjegjësia është akoma dhe më shumë që edhe këtë film, megjithëse është humor, ne duhet ta realizojmë mirë, duhet të përshtatemi mirë. Për produksionin dhe post-produksionin e Dy gisht mjalt janë angazhuar një pjesë e ekipit të serialit turk Sulemani i Madhërishëm, ndërsa regjin Ermal Mamaqi ja besoi Emir Kalizadeh. Regjisori turk ka drejtuar realizimin Alabama të Almeda Abazit. Po, është vërtet Almeda na ka bërë lidhjen edhe jemi shumë të lumtur sepse është një djalë shumë i mirë, profesional dhe na ka ndihmuar shumë. It was hard because the Albanian Ishte e vështirë sepse unë nuk e dija shqipen më parë. Më pas u përpoqja të mësoja disi para se të nisnin ngjyrimet. Nuk ishte e thjesht, por Ermal Mamaqi më ndihmoi si producent, por edhe si regjisor i dytë. Also as a second director. Humor, muzik, me në qendër një histori dashurie që nis me një njohje as pak tipike, vijon me një propozim super romantik, një ceremoni martese, jo edhe aq tradicionale, me një celebrim nga kryebashkiaku Erion Veliaj. Mos bëj seks, ë? Po. E di ti? Dhe një muaj mjalti që nuk shkon as pak sipas parashikimit. Puthje do ke? Ka sa dush puthje. Puthje për gjithë. Mungon një nga aktorët e shul atje se ka ardhur me nosen, Erion Veliaj. Film filloi nga një dëshirë, nga një fjali e shkëputur pa lidhje dhe një nga darkat e mia me Elvanën dhe kaq duhej që të fillonte një skenari, një filmi. Ky është një prodhim i Mamaqi Production. Zamir Mane nuk ka asnjë lek për këtë projekt. Dashumisht jo vetëm mot, rrugtimi tonë në Beograd i erdhi fundi këtu. Ne do shihemi sërish javën e ardhshme në po të njëjtën orë. Deri atëherë kalofshi një javë sa më të bukur, plot shpërblim dhe harë.